Në 210 vjetorin e lindjes dhe 140 vjetorin e ndarjes nga jeta të filozofit dhe veprimtarit Hasan Tahsini, Akademia e Shkencave organizoi një veprimtari jubilare në nderim të figurës së tij. Akademikët Recep Mejdani, Bashkim Kuçuku dhe Mimoza Hafizi në moderimin e historianit Pëllum Gjufi referuan mbi dimensionin e tij gjuhësor dhe lidhjen e ngushtë me Lëvizjen Nacionale Çlirimtare. Hasan Tahsini mbetet një personalitet MZ në historinë e dijes dhe arsimit osman. Jo vetëm si rektor i parë i Universitetit Osman, Stambollit, apo si ligjërues të shkencat sociale e natyrore, por dhe si autor i mjaft botimeve shkencore letrare. Nuk duhet harruar dhe kontributi i tij për alfabetin shqip, që e përmendi Pëllumbi, mbështetur në analizën e fonetikës shqipes. Ai ishte kundër përdorimit të alfabetit arab, latin e grek për shqipen, dhe i krijoi një tip alfabeti me 38 gërma, 30 bashkëngëllore dhe 8 zanore. Ndonse kurba e aktivitetit intelektual të Hoxha Tahsinit kulmoi me emërimin në pozicionin e rektorit të parë të Universitetit të Stambollit, pas një eksperimenti që ai do të bënte, u akuzua për magji dhe u largua nga kjo detyrë. Sherif Mardini, sipas tij, një eksperiment në fizik, i cituar për tij, i krijuar nga Hoxha Tahsini, u bë dhe shkaku i sulmeve mbi të. Në fakt, largimi nga universiteti u shoqërua me sulme e goditjet më të ishme ndaj tij. Aq sa dhe gjatë qëndrimit në Shqipëri, ai u akuzua për krijimin e një feje të re dhe për këtë arsye ai detyruar të rikthehej në Stamboll ku dhe u izolua. Pas një far kohe, me ndryrjen e Ismail Kemalit, që në atë kohë ishte sekretar në Ministrinë e Jashtme, ai u dorë nga izolimi. Para lëshimit, kur Ismail Pasha i shpjegoi arsyeën e izolimit, mbështetur në shpifjen për krijimin e një feje të re, Hoxha Tahsini u përgjigj shkurt dhe qartë. Fetë që ekzistojnë, jo vetëm që mjaftojnë për njerëzit e rruzullit, por janë edhe të tepërta. Hasan Tahsini u lind në Sarandë, ishte rilindas, filozof, dietar e adetar i rilindjes kombëtare. Ai punoi për alfabetin shqip dhe donte ta kishte të ndryshëm nga alfabetet e gjuhëve të tjera për të treguar personalitetin e popullit të tij. Ka qenë mësuesi Abdylit, Naimit, Samiut dhe Vasopashës.